Përshëndetje, mirë se erdhët te kanalin tim, unë jam Eda dhe sot do të ndaj me ju website-in që kam gjetur për lentet e kontaktit, më të rehatshmet, më të bukurat dhe më ekonomiket që mund të gjeja. Unë si një person që mban lente prej, sa kohë që mbaj lente? 10, më shumë, ja. Më shumë se 10 vite që i alternoj me syzet. Kam njohurinë edhe eksperiencën për të kuptuar se si duhet të ndihen lentet në sy, sa të rehatshme janë dhe e kam shumë të lehtë dhe të provoj, kështu që do të ndaj me ju këto që kam gjetur që janë shumë të bukura, ngjyra aq natyrale. Lentet në fjalë janë nga faqja PinkyParadise, është një website që sjell në Shqipëri dhe do t'i tregoj çfarë përzgjodha dhe mbajtse që ishin shumë cute të lenteve që nuk paragjejm askund këto që janë si elefant. Porosia merr dy shumë shpejt, në fakt merr më PS dhe vinin të mbështjellura në këtë formë bashkë me këtë pjesën e sfungjerët, në mënyrë që t'ishin sa më të mbrojtura dhe vinin në këto kutijat kështu, secila lente ndodhet në një nga këto shishet që ka dhe emrin këtu, PinkyParadise. Po ta shikoni është këtu poshtë. Sigurisht që është e rëndësishme që lentet të jenë të mbyllura, të izoluara, që të jenë sterile, edhe të jeni ju të parë që i hapni. Ky lloj paketimi hapi në këtë formë, këtu ku me pak forcë hapni pjesën e bardhë dhe pjesa metalike duhet të qahet. Nuk shkoj aq shumë mirë sa doja që të shkonte, se do të mbronte kjo, por që e hiqni në këtë formë. Dhe tani mund të hapni pakon dhe të keni njërën nga lentet. Për çdo pa lente që porosisni, do t'ju vinë edhe mbajtëset e lenteve që duken në këtë formë. Ishin shumë cute, këto janë si elefant. Dhe çfarë ju duhet të bëni është t'i pastroni këto me sapun, po me sapun të ngurtë. Unë rekomandoj sapunin e ngurtë, sigurisht mua më ka rekomanduar doktori. Me sapun të ngurtë, pra palmolive do keni parasysh, t'i lani, t'i shpilani dhe mirë është t'i shkuni që të thahen dhe t'i mbusni me ujë lentesh. Unë e quaj ujë lentesh, po s'ka ndonjë tjetër solucion lentesh, po. Dhe t'i mbusnit këtu dhe t'i keni gati momentin që do t'i hiqni lentet, t'i vendosni me njëherë të këto. Tani t'ua tregoj. Këto janë një nga kutijat. Kemi këto elefantët shumë cute. Këto janë si arush, si panda duken. Kanë edhe detajet, kanë edhe bishti nga pas. Këto janë dhel, pra, oh, I love it. Janë shumë cute. Roza nuk mund mos ishte 2 terkutës të vegjël. Cute. Kam edhe një që e kam hapur, i kam në banjo, kështu që nuk ua tregoj direkt. Kush është gati që të shkojmë të provojmë disa lente? Let's see. Jam munduar të zgjedh ngjyra të ndryshme lentes që dhe ju do të pëlqenit. Ky është modeli Uris Chameleon Blue. Kam vendosur vetëm njërin që të shikoni diferencën. Do të vendos edhe tjetrën, e mora me vete. Unë e vendos kaq lehtë. Dhe këto janë si të vinë blu. Wow, Diçka të veçantë që po e shoh te këto lentet është që i gjithë lentja është blu, pra çfarë do lloj ngjyre syri të keni, pjesa blu do ta mbuloj pjesën e ngjyrës së syrit tuaj, por ka disa ndarje në formë kanale si lule, të cilat i japin mundësinë që ngjyra e syve tuaj të miksohet në ngjyrën blu dhe të ketë disa pjesë ku duket ngjyra juaj. Në këtë mënyrë gjithë lentja duket më natyrale, nuk duket thjesht një rreth blu edhe ngjyra juaj në mes. Mua më pëlqen shumë që janë shumë të rehatshme, edhe kalojmë tek ngjyra tjetër. Këto janë Uris Arctic Brown. Doja të merrja ngjyrën kafe, sepse syt kafe është shumë të bukur, edhe me luket gold apo me ngjyrat e tokës duken perfekte. Dhe si herën e parë kam vendosur vetëm njërin që t'ju tregoj, vendosim dy të bashkë. Nëse kërkoni të shihni një video më të detajuar se si vendosim dhe i heqim lentet, në fakt kemi bërë një video merr me lindën, do ta lë në description box dhe këtu tek pika.i, ku mund të gjeni videot që unë ja atashoj me këtë. Kemi bërë një video me të gjitha detajet, informacionet për përkujdesin e lenteve, se si vendosen, se si hiqen dhe erme e përi me thonjë shumë të gjatë në mënyrë që ta kuptoni që çdo kush mund të heqë dhe të vendos lente. Dhe kështu duken ngjyra Uris Arctic Brown. Këto mi bëjnë syt shumë kaf, edhe në fakt kjo nuancë e ka fshehur komplet ngjyrën e syve të mi dhe mi ka bërë syt tamam kaf. Mendoj që është një ngjyrë perfekte për personat me ngjyrë të errët të syve, të si kafe shumë e errët, sepse kjo ngjyrë ka disa elemente kafeje
të vizatuara, do të thënë që vinë nga rrethi jashtë brenda, dhe mendoj që do t'i japi shumë dimension ngjyrës së syve. Dhe gjë e mirë e lenteve të PinkyParadise është që ju mund t'i zgjidhni me numrin tuaj të lenteve apo të syzeve që keni. Unë kam bërë pikërisht këtë gjë dhe tek shishe do të keni të vendosur numrin që keni kërkuar. Më pëlqeu shumë një feature që kishin tek website-i, që momenti që ti zgjidhje numrin tënd, kishte një opsion që thoshte, nëse nuk e kanë në gjendje numrin që ju kërkoni, dëshironi që të merrni një gjysmë numri apo një çerek numri më pak, pra për shembull, unë e kam 1.5, mund ta merrja 1.25 ose 1. Ose mund t'i merja 0 fare. Kjo është në varësi të kërkesës suaj. Për shembull, ato të Halloween-it unë zakonisht nuk ka numër dhe i marr me 0, por nëse do kishin minus 1.25 është shumë okej, vend të kësaj ose edhe minus 1. Pra ishte një mënyrë e mirë që mos të mbeteni pa lente dhe të keni mundësi për të përdorur deri diku lentet edhe të keni shikimin sigurisht, sepse sigurisht që duam të shohim kur i kemi vendosur. Kështu që, kështu duken. Dhe ngjyra brown, the Arctic brown. Këto pas kanë efektin më të madh, duket wow. Ky model quhet Princess Pinky Persona Grey. Më duk shumë stili BTS i albumit Persona, edhe doja patjetër të zgjidhja një nga lentet dhe duket kështu. Bashkë me syrin tim, ka një ngjyrë gri shumë opake që e bllokon komplet ngjyrën e syrit tuaj. Dhe tani do vendos edhe tjetrën, si filloi të thahet lëngu. Mendoj që duken shumë të frikshme, sepse bëjnë shumë kontrast. Si thoni ju? Që kanë shumë po shumë mbuluese, ti shoh nga afër. Duket si një gjarpër. Mendoj që këto janë një palë fantastike për një Halloween look apo për një look kreativ. Këto janë lentet gri, edhe duken wow, do të thënë kanë efektin më dramatik nga gjitha lentet që kam zgjedhur. Do të thënë që këto duken edhe më artificiale nga të gjitha lentet që kam zgjedhur, sepse mbulojnë komplet pjesën e ngjyrës së syrit tim, edhe bëjnë një kontrast shumë të madh. Mendoj që për ndonjë look kreativ, nëse bëj ndonjë ice queen, jam e sigurt që do t'i vendos këto. Se duken kështu sikur do të bëj I will cast a spell on you. Sigurisht që do të zgjidhja një parë Leila. Ky është modeli Princess Pinky Cloudy Violet. Të gjitha emrat edhe linqet e lenteve që unë kam zgjedhur do t'i gjeni në description box. Do t'jenë aty të gjitha që mund t'i klikoni, mund t'merrni fiks të që kam marrë. Tani do vendos edhe tjetrin. Ja si duket në krahasim me syrin tim. Jep një rreth me ç'po shoh unë. Ka një rreth më të errët jashtë edhe diçka më lejla nga brenda. Okej, vendosim edhe tjetrën. Kjo lentja ndryshe nga lentet e tjera mu duk si më e madhe në diametër, pra lentet kanë diametra të ndryshëm që e bën syrin tuaj të duket në madhësi normale, por mund të duket dhe më i madh për luket si anime apo për cosplay. Dhe kjo ngjyrë, kjo nuancë ka më pak ngjyrë të lentes, ndryshe nga gjitha lentet e tjera që përdora. Nëse lentja gri që kisha më përpara pothuajse mbulonte komplet syrin, kjo lente e mbulon më pak se të gjitha të tjera që kam provuar dhe shikimi është shumë më i qartë, sepse duke qenë se lentja në sy do lëvizje me ju. Gjithë fusha e brendshme e lentes është pa ngjyrë, edhe do thojë që këto janë më të rehatshme që kam patur deri tani, sepse dhe nëse lëviz syt dhe lëviz lentja me mua, fakti që kjo pjesa në mes është bosh, nuk ka ngjyrë, e bën shumë të lehtë shikimin që mos të kaloj ngjyra afër irisit edhe. Duke qenë se kam bazën jeshile të syve të mi, duken pak më shumë si blu, por që lilaja dallohet. Kanë këtë rrethin e errët në pjesën jashtë, që i bë pak si të fakt pak më fallët që duken, domethënë, por që çfarë po pëlqej ka se janë shumë të rehatshme, siç thash, për shkak se nuk ka ngjyrë në mes. Unë këto i kam me numrin tim, kështu që lehtësisht mund të dal me to edhe të rri me to pa pikë probleme dhe që kanë aq të holla nuk i ndjej fare në sy. Këto janë lentet kafe, ngjyre e errët që kam zgjedhur, quhen The Hana SPC Barbie Circle Brown. Ja diferenca me syrin tim dhe lentes. Do thënë që janë modeli që e bëjnë syrin të duket më i madh, perfekte për cosplay apo nëse keni ngjyrën e syve kafe, do t'ju bëjnë syt të duken shumë të mëdhenj. E sigurt që kush t'ju shoh do t'ju shoh sërish, do thënë, "Ha,
Wait. Si që thash, janë nga ato lente që e bëjnë beben e syrit të duket shumë më e madhe, shumë më e hapur, dhe dukeni gjithmonë shumë më cute. Baza ime e syrit është një jeshile e ftohtë, pra jeshile me blu, që do thotë që ngjyra kafe e këtyre lenteve nuk shkon shumë me bazën time të ftohtë dhe duken pak të çuditshme me njëra tjetrën. Nëse keni ngjyrë të syve kaf të errët, kaf të hapur të ngrohtë, mendoj që do duken perfekte, do t'i bëjnë syt e juaj të duken shumë më të mëdhenj, edhe do japin atë ngjyrën dhe thellësinë syve kaf për shkak të rrethit që kanë. Fakti që nuk kanë ngjyrë në mesin e lenteve, ndryshe nga lentet e tjera, për shembull, lentet gri kishin mbulimin më të plotë, lentet lila dhe lentet bojqielli kishin mjaft mbulim, dhe kafet e hapura kishin shumë mbulim, pra kishin ngjyrën pothuajse në të gjithë rrethin e syrit. Këto kanë ngjyrë vetëm tek pjesa e jashtme dhe e bëjnë shikimin shumë më të lehtë, nuk ka gjasa që të lëviz lentja dhe ngjyra e lentes të dali para syrit. Këto i keni më të rehatshmet edhe për përditshmëri. Mua, si thash, më duken pak në kontrast shumë të madh, edhe nuk do t'i vendosja asnjëherë në përditshmëri sepse duken shumë wow, por e sigurt që do t'i përdor në looket e mia. Por që I look cute, apo jo? By the way, ky është coveri im i ri i telefonit. Këto ishin edhe lentet e fundit që unë kisha zgjedhur nga PinkyParadise. Po shikoj çmimet, sepse jam e sigurt që do më pyesni. Çmimet e të gjitha lenteve që kam porositur, 3 nga lentet janë 26.90, pra gati $27. Ato që janë gri bëjnë 28 dhe ato që ishin lila bëjnë $29. Unë kam një kod zbritje për ju, është Eda Lunar Eclipse 10 për të marrë 10% zbritje. Do t'ua shkruaj në description box bashk me pakon e lenteve, siç e thash në fillim, do t'ju vi mbajtja e lenteve dhe mua më erdhi dhe ky travel kiti që jam e sigurt që e vendosin në të gjitha pakot, sepse e kam parë të gjitha unboxing. Madje jam kombinuar me këtë. Kisha dhe këtë avokadon që ka brenda një travel kit për lente. Ka pasqyrin që është shumë e rëndësishme për të vënë lente. Më besoni, jam munduar disa herë t'i vendos pasqyrë dhe është shumë e vështirë. Vin me mbajtsen e lenteve që është mirë të keni gjithmonë një mbajtse lentesh. Unë këtë kuti siç e kam kështu, do ta laj, do të vendos ujin e lenteve dhe do ta marr me vete dhe ta vendos në çantë. Këtu ka dhe 2 mjete që shumë vete i përdorin për vendosjen e lenteve, po ju siç e patuni vendos me duar pa problem. Është kjo që tërheq lentet dhe që i vendos, dhe kjo që i merr nga kutia ose dhe i heq kështu. Unë, si të thash, i bëj me duar, kështu që nuk do t'i përdor të dyja. Dhe ka edhe këtë shishen që është shumë cute për të mbushur me ujë lentesh. Kjo sepse ndonjëherë mund të jetë futur plur në sy, mund të jenë tharë syt nga kondicioneri, mund të jetë sikletosur diçka, keni fërkuar syrin, ju është futur rimeli. Të gjitha këto mundësi për shkak mund ta bëjnë që të keni nevojë të hiqni lentet dhe të rivendosni. Ato duhet patjetër të kenë këtë, nëse doni të hiqni fare duhet t'i fusni këtu, ose nëse doni të rivendosni duhet të keni ujin me lente dhe këto duhet të jenë mbushur me ujë me lente, në mënyrë që t'i rivendosni. Këto duhen lar, me ujë të nxehtë, duhen dezinfektuar, edhe pastaj i mbushni dhe e përdorni. Shumë cute, unë do ta marr këtë me vete sepse vërtet më nevojitej. Ta vendos në çantë. Edhe I love avocados, hapo thuajse çdo mëngjes avokado dhe jam shumë qef, kështu që I'm happy for this. Kishe vendosur vërtet dorat këto eye patches për syt, janë një çift, një përdorimsh, dhe ishte edhe kjo gjë që vendoset tek flokët, momentin që po bëm make-upin dhe doj që mos të lëvizin fijet, se shpërpëritan. Më thoni tek komentet post, cila nga lentet ju duk më e bukura, më interesantja, apo cila do t'ishte ajo që ju do të pëlqenit të mbanit në përditshmëri. Nëse do të thoja të preferuarën time, më pëlqejnë shumë ato kafet e hapura, edhe ato bojqiellet. Këto duhet të them që këto ishin më të rehatshme. Ato që unë nuk do ju rekomandoja nga këto që mora, do thoja ato grit. Ishin shumë drastike, shumë dramatike dhe me siguri nuk do t'ju shërbenin në çfarëdo lloj looku do kishit nevojë, përveç nëse do bëni diçka të Halloweenit, po. Ato ishin shumë drastike. Apo nëse keni ngjyrë sy shumë të errët, po prapë edhe ajo do t'ishte shumë ndryshim drastik. Kështu që do t'ju sugjeroja me patjetër të provonit ato bojqiellet dhe kafët. Më duken lentet që do mimetizohen më lehtë me ngjyrën tuaj të syve dhe të bëjnë një diferencë, po pa u dukur too much që njerëzit të thonë, "O sa bukur duket ajo" dhe mos ta kuptojnë që keni lente.
Si që thash, nëse do blini diçka të PinkyParadise, mos harroni të përdorni kodin 𝘍𝘏𝘏𝘦 se do merrni zbritje të të gjitha lentet. Porosia vinte shumë shpejt, erdhen në këtë mailerin cute rose, edhe në një kuti tjetër pastaj. Ore t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos harroni bëni like, bëni subscribe nëse s'keni bërë akoma dhe më ndiqni në Instagram sepse do të postoj një video reel me të gjitha lentet, njëra pas tjetrës në mënyrë që t'i shikoni dhe një herë nga afër, nga më shpejt, por nëse doni një informacion më tamam, mund të riktheheni tek kjo video. Ju puth fort, edhe do shihemi në video tjetër.